E zëmë se Amerika u sjell shqiptarve një fjalë kryq me titull Peshku i Madh arrestohet nesër dhe në përkatror vë 1000 emra apo sa të doj, do të zgjidhej nga gjithë shqiptarët i njëjti emër. Madje, edhe nëse do të shpikej një loj me hile ku emrat ajdutëve të vegjël të bëhen peshq, dhe atyre të mëdhenjve lepuj apo pula, e sigurt se fshatarët do të vendosin shenjën mbi ato që po rrjep të gjallë të vdekur dhe po tremb dhe ata që ende nuk kanë lindur. Lindja e një metode të re ku pritshmëritë e shqiptarëve të respektohen nga ata që paguhen me paratë e tyre, do të ishte më e pakta punë, që duket, nuk po vjen në stacionin ku brezat presin e përcjellin njëri tjetrin, deri në momentin që presidenti Trump të mbaj premtimin që ta gjeja të birë kurve që bleu FBI-në amerikane. Që të mos gjuajmë asnjëherë poshtë brezit, duhet të kujtojmë se peshqit kanë hyrë të gjithë në rrjetën e FBI-s dhe DEA-s amerikane, dhe vetëm kujtesa jonë do duhet të kthehej prapa në shenjderimi. Për fillimin e fundit të mafjes që në jargonin e ambasadorit Donald Lu, njihet si trajtformimi sfidant, se peshku i vogël do ta hajë të madhin. Fërmijat e theshethemeve që shpërndajnë patronazhistët, edhe pse të përzierat me të palarat e palaçove që shpërndajnë në eter Tingu i Vaji për Ilir Metën, Sali Berishën dhe Fatmir Mediun, do të bëheshin kokër loti për atë që të gjithë e dini se është ajduti dhe anti-amerikani më i famshëm. Po ç'pret drejtësia atëherë? Të shtyp ata që i ka shtypur pesha e tyre nuk rrien kurrë më? Apo të zbres nga pushteti ata që nuk ulen as me vota, as me revolta? Një kungull nuk është një peshk. Fjalë kryqin zgjidheni vet. Votojeni në mediat tuaja, në rrjetet sociale, pasi edhe diplomatët atë emër kanë në mendje, sa kohë na janë afër si miqë.